Përfshihen në aksident aktorët e njohur të Hollywoodit, makina e tyre u përplas. Aktori Alex Baldwin dhe vëllai i tij Steven u përfshinë në një aksident me makinë në East Hampton, New York, ku automjeti i tyre u përplas me një pemë. Aktori tha se përplasja ndodhi ndërsa ai po përpiqej të shmangte një kamion të madh mbeturinash që po bllokonte rrugën. Incidenti ndodhi të hënën, ndërsa aktori dha lajmin nëpërmjet një postimi në Instagram, ku shpjegoi se po drejtonte Land Roverin e bardhë të gruas së tij Hilaria, në të cilën ndodhej edhe vëllai i tij Steven, ndërsa po shkonin drejt festivalit të filmit në Hamptons. "E përplasa makinën e gruas time dhe ndihem keq për këtë, por gjithçka është në rregull. Jam mirë, vëllai im është mirë", tha ai, duke shtuar në fund: "Hilaria, të dua më shumë se çdo gjë dhe jam shumë krenar për ty." Në të njëjtën kohë, ai falenderoi fansat e tij për mesazhet që mori. "Faleminderit për shqetësimin tuaj", shkroi ai në mbishkrimin me të cilin shoqëroi publikimin e tij.